أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله në falëndëroj pa qamshira bekimet e Zotit që ushim për të dërguar në ti. Lëzë dhe motra, selamu alaikum, rahmetullahi, wa barakatuh. Jemi me hadithin e 117 të cilin e përmend Abdurrahman ibn Abi Leila, që është një prej tabinëve gjeneratës së dytë pas sahabëve, thotë e kam taku Ka'b ibn Ujran radiallahu anhu, e kjo është sahabi, edhe thotë ky sahabi ndëruar ky shok i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thotë më ka përmendëm, ka thonë a dëshiron të mësoj të jap një hedije, thotë një dhuratë, me ta dhënë, thotë po si jo, thotë po të jap një dhurat duke ta mësuar një dua që na ka mësuar neve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot erdhi ditë Rasulullah apo dul për shtëpisë vet tek neve, edhe i tham ja Rasulullah, na ke mësuar edhe e dim se si me dërgu salavat për ty. Domethën salavat për ty është për qëllim e tehjatin, e dim çish më thon e tehjatin. Po si me dërgu selam për ty? Ose më mirë them të kundërtën, ta them kemi mësu si me dërgu selam të ti, pra më falni, e tash në mësu dhe si me dërgu salavat të ti. Pra është për qëllim më mranda namazit, se jemi duke folë për regullat e namazit dhe kemi përmend në dersën e fundit se cilë është teksti i etehijatit, etehijatu lillahi wa salavatu wa tajbatu wa salamu alaike, e hëa nëbiju dhe në fund. Edhe atër për jamire sallallahu alaihi sallam, jemi të saj duke e thanë, kulu, thoni kështu, Allahume salli ala Muhammedin, wa ala ali Muhammad kema sallajti ala Ibrahim, wa ala ali Ibrahim e inneke hamidu mejid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kema barakta ala Ibrahim, wa ala ali Ibrahim e inneke hamidu mejid. Pra, kuptimi këtë hadithi është i qartë se ky tabi i ndëruar, ky nxënës i dijes që ishte prej nxënësave të khejrit të bereqetshëm që e përhapi khejrin, Abdurrahman ibn Abi Leila, u takua me këtë sahabi Ka'bin, kemi Ka'b ibn Ujra, edhe kemi Ka'b el-Ahbari. Ka'b el-Ahbari ka qenë jahudi, pastaj djetar jahudive, pastaj ka pranu islamin kod për jambere sallallahu aleyhi wasallam, kurse kjo Ka'b ibn Ujra është tjetër, dhe ma thonë edhe kjo e sahabi e kanë të njëjtin emër. Kure ka takun zonëse në vetë, ka dash mi dhonë diqka dhurat, e normal se prej dhuratës më të madhe dhe më të mirë, dhe më të bereqetshme që njëri ju jep, ose mësusi jep nxënësit vetë, është bereqeti ose dhurata e dijes, dhurata në dituri. Tha, do me dhonë diqka dhurat? A i tha, po. Thot, po të jep këtë hadith për jamiri sallallahu alaihi wasallam që kam dëgju prej ti. A një ditë ta ishin duke najt edhe dul prej shpiz vet për jamiri sallallahu alaihi wasallam, e sahabët, shokët e vet, ishin të kujdeshëm që gjdo detajt të fes të mësonin edhe të shfrytëzonin këtë mësues të njerëzimit, këtë djetar të botës, edhe të përfitonin prej ti, kështu që i than, na jemi mësu, e kemi mësu e të jatin, do më thonë qysh me dërgu selam të ti. Na mësu edhe qysh me dërgu salavat, do më thonë na mësu edhe salavat të tja Rasulullah. Atër pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ju tha, thoni kështu, edhe ja sqaraj, ja spjegaj salavatet, ashtu qysh edhe i dëgjuat më lartë edhe qysh i dini edhe ju. Salavatet lexohen në namaz, lexohen mas e të jatit. Djetarët kanë përmendur, dhe më thonë, disa regula rrëth salavatene. Prej tyre që javlenë përmendim, kemi thonë se dersi jo nuk është dersi i detajuar, mirë po është dersi cilë vetëm përmendë, kështu po thonë në mënyrë më të thjeshtë dhe me gjithë përfshirëse, pa hynë detaje. Imam Ebu Hanife, rahmetullahi alejhi, edhe Imam Maliku, edhe shumë prej djetarëve tjerë, thonë se salavatet janë sunet. Salavatet janë sunet me u lexu në namaz, ndërsa Imam Shafiu edhe Imam Ahmedi konsiderojnë se ato janë vajib, dhe më thonë janë obligim me i lexu. Të gjithë djetartë i kanë argumentet e veta, mirë po të themi të drejtën, Allahu edhe mas mire, ata që mështetën në atën se është obligative, thonë, dhe më thonë, argumentojnë me këtën se thoni kështu, dhe më thonë, kur ka thonë pejgamberi, thoni kështu, edhe ja ka përmend salavatet, kanë thonë se fjala thoni është në mënyrë urdhërore, mirë po
Imam Ebu Hanife dhe Imam Maliku argumentojnë me hadithin tjetër për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili thotë: "Idha fa'alta hadha faqad qadayta salatak." Nëse e thua kët salavatet, atëherë ke kryen rregull e ki namazin. Domethënë, nëse e thua ka lënë diçka, nëse në dëshirën, domethënë që më kuptu se nuk është farz por është sunet. Gjithsesi nuk dua ta shtyj në detaje, mirë po themi se njeriu i cili e di, është mirë ta thotë, mas pak po themi këta gjithë dietarë thonë se është sunet, pastaj dikush e konsideron farz dikush jo. Ai që e di salavatet duhet më i thonë, ndërsa ai i cili nuk e di, është mirë më i mësu. Mirë po nëse është i vjetër edhe s'ka mundësi më mësu, inshallah ta'ala nuk ka problem. Por nëse është i ri, duhet të insistoj ti mësoj salavatet, se të ke fundit 5 në ditë falë namazë dhe duhet me imësu edhe moshën e 4, pëse mësë me imësu, ndërsa i cilë është i vjetër, edhe nëse nuk imësën, edhe nëse nuk arrin me imësu, nuk ka problem. Por me qef, dhe më thonë, unë pojdi salavatët edhe s'po i thamë namazë, nuk mendoj që dikush e lenë për pikë qefit, pa i thonë salavatët. Mirë po kretë që është e lidhët se nëse dhe më thonë nuk i ka thonë, nuk për i thotë, i ka harru ose i kalon, a me bo se vesesh da jo, këtu është mesela, mirë po, neve themi se nëse ndodhë që t'i harroj edhe mësë me bo se vesesh dhe me lejën Allah të zgjel, nuk ka problem një gjë t'il. Salavatet në vetën e vetë përmbajnë madhështi, vlerësim për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe për ymetin e tij, po ashtu që shkan vlerësim edhe për Ibrahimin dhe familjen pasus të tij. Tash na Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. O Allah, dërgo salavat për Muhammedin dhe familjen e tij. Te dërgimi salavat i Allahut për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ulemat kanë thënë se është për qëllim se Allahu nuk bën dua për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam sepse melaçet janë ato që bëjnë dua dhe na që bëjmë dua. Kërkojmë që Allahu ta ngritë Resulullahin sallallahu alaihi wasallam. Allahu nuk ka kujt i bën dua, sepse ai vetëm Zot. Nuk ka kujt i bën dua. Por është për qëllim kur i themi na kur kërkojmë lutemi e lutim Allahun, i thojmë Zot, po ti drejtojmë ty duat tona për Muhammedin që me dërgu salavat, do të thonë i thojmë Zotit manryshe, o Allah madhroje Muhammed, si tham, mos po gaboj në shprehje, se mund gaboj shqip, o Allah, ngrit e emrin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, lavdoj emrin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, nxirrën pah dhe në shesh personalitetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, le ta duan melaçet, le ta duan njerëzit, le ta duan gjint, le ta duan çdo kush, në qiell dhe në tokë. O Allah, bëhet mundo që njerëzit kanë respekt, kanë dashuri ta pasojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ngritë emrin edhe zërin edhe personalitetin e tij. Kjo është për qëllim që na kur i thojmë Allahut, o Allah, dërgo salavat për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pra, salavatet Allahut për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam janë lavdrimin që Allahu ja bën pejgamberit alaihi salatu wasallam te melaçet. Ndërsa salavatet e melaçeve që janë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, domethënë janë lutje drejtuar Allahut, o Allah, madhroj po gaboj këtë fjalën madhroje, se vetëm Allah është madhror, astaghfirullah. Por lavdraje o Allah, ngritë emrin dhe personalitetin e tij, lutën me laçet. Po ashtu edhe neve lutemi te Allahu që ta ngritë personalitetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam sa më tepër. Pra, e kuptuam se dërgo salavat o Allah për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe për familjen e tij. Ulemat për familjen e tij kanë thënë këtu nuk janë vetëm familja e tij e ngushtë, por parimisht për qëllim është ummeti i Muhamedit alaihi salatu wasallam. Pra, Allahu Gjeleshanu përveç që me e lavdru për i ga mere sallallahu alaihi wasallam, këto dua dhe këtë lavdat qofshin edhe për ummetin e Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. E në ummetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam hynë çdo njeri cili ka besu, ka rënë shahadet, ka pranu për pejgamber dhe pasën rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Do më thonë pa marë parasysh kush është ai, si quhet, qëfar race ka, qëfar ngjyre, qëfar emri, qëfar komësie, etjer. Prandaj, kret ummeti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam hyn këtë lutje, pra në këtë dua. Ashtu siç e ke lavdru Ibrahimin dhe familjen e tij. Kush është për qëllim? Ibrahim alaihi salam dihet se kush është për qëllim, ky pejgamberi Allahut azza wajel, pejgamberi i madh, baba i pejgamberëve, sepse mas Ibrahimit alaihi salam gjithë pejgamberët kanë ardhur nga loza edhe nga pasardhësit e Ibrahimit alaihi salam. Me pra Ibrahimin dhe familjen e tij. Kush janë këtu për qëllim familja e tij? Nuk janë për qëllim familja ngushtë, por janë për qëllim pejgambert. Pra, ulemat kanë thonë kur ti thu që ta lavdrash Muhammedin, ta ngritish Muhammedin dhe ummetin e tij, siç e ka ngrit Ibrahimin dhe pejgambert mas tij.
edhe me një farëfor me ti, për kërkan që ümmeti Muhammedit sallallahu alajhi wasallam me pas një lëvdat, me pas një pozitë madhe të Zotit në këtë botë, në botën tjetër, çu që kanë pejgambert para Muhammedit sallallahu alajhi wasallam. Pra, nuk duhet me kuptu se Muhammedi sallallahu alajhi wasallam dhe familja e tij janë më poshtë se Ibrahimi dhe familja e tij. Edhe tash na me lut, o Allah, ngritë Muhammedin dhe familjen e tij sallallahu alajhi wasallam aty ku është Ibrahimi dhe familja e tij, sepse pejgamberi më i madh të gjitha kohërave, pa kur fal dyshimi, është Muhammedi sallallahu alajhi wasallam, edhe më i madh se Ibrahimi alajhi salam. Edhe pse është baba edhe para arsi Muhammedi sallallahu alajhi wasallam. Por kur themi Muhammedi sallallahu alajhi wasallam dhe familjen e tij, me familjen është përcjellim ümmeti, na. Edhe kurse familja e Ibrahimit alajhi salam është përcjellim, domethënë parimisht janë pejgambert. Janë pejgambert prej, sepse kanë qenë prej lozës Ibrahimit. Në farformën e kërkojmë që ümmeti Muhammedi sallallahu alajhi wasallam ngrit në pozitën e pejgamberëve me shpërblime, me lëvdata etj etj, nga se Resulullah sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "El ulema u warathatul anbiya", dietart, njerëzit e ditur janë pasardhësit e pejgamberëve. Janë pasardhësit e pejgamberëve, që do të thonë ngritën gradat e pejgamberëve. E tash kush janë dietar? Parimisht ata sa më shumë që di njerëzit janë dietar më të mëdhenj, trashëgimtar të pejgamberëve. Mirë, po ai që njeh Zotin, që i bën sejdë Allahut, që i beson Allahut dhe praktikon dinin e Zotit sa më shumë, ai padyshim është në një çfarë forme është një lloj dietari shpaku për veten e tij. Sido që tia, domethënë nuk duhet të hyj në detaje dhe ta teproj tash me argumentime të kësaj pike, porse ndërmendimet e dietarëve për këtë salavatet, kush e përcjellën familja Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe familja Ibrahimit alajhi salam, pra janë përcjellim ümmeti i Muhamedit alajhi salatu wasalam dhe fami edhe pejgamber që kanë ardhur mas Ibrahimit alajhi salam. Mirë. Kema barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ashtu domethan, po ashtu Allah më barik ala Muhammed wa Allah shab bereqet begati mbi Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe ümmetin e tij, ashtu siç kel shumë mbi Ibrahimin dhe pejgambert pas tij dhe familjen e tij. Kema barakta wa ala Ibrahim innaka Hamidu Majid, sepse o Zot ti je vërtet Hamid, ai që takon falëndrimi, dhe Majid është për fjalës Majid, diçka nëse mund ta përkthej i madhruar, krenari, i paarritshëm, domthonë në famë dhe në pozitë, Allahu xhalla xhelaluhu. Mirë. Çfarë pra kuptuam se disa dietar thonë është sunet, salavat, disa thonë se është obligim, farz apo vajib. Ku lexon salavatet? Lexon masat e yatit. Masat e yatit i lexon salavatet dhe mas salavatet e bën duan, që do ta përmendim dersin tjetër inshallahu taala. Çfarë përfitojmë nga dobitë e këtij hadithi? E para, është obligative, pra sipas mendimit të Imam Ahmedit dhe Shafiut, që të bjem salavat. Ndërsa sipas me mendimit ose mësimeve të Imam Abu Hanife dhe Malikut, është sunet të dërgojmë salavat masë të yatit në fund, pra të namazit kur rrim ulur. Pika dytë, dobia e dytë. Salavatet nuk lexohen në uljen e parë. Në uljen e parë namaz, për shembull, dreka që i ka dy ulje, farzi i drekës, lexohet në uljen e parë, lexohet vetëm e tejati, ndërsa në uljen e dytë lexohet e tejati, pas e tejati lexohen salavatet. Pra salavatet lexohen në uljen e dytë, në uljen e parë, në uljen e dytë, ose më mirë po themi në uljen e fundit. Nëse ndodhet që një namaz i ka dy recitatve, siç është për shembull farzi i sabahit ose suneti i sabahit, themi se në këtë rast në uljen e parë, se vetëm një ulje ka namazi, mas e tejatit i lexojmë salavatet, edhe pse është ulja e parë, sepse nuk ka ulje tjetër në këtë namaz. Thot prej hakit dhe të drejtës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ndaj ummetit të tij është që na më dërgu përveç selam, më dërgu edhe salavat të rasul për Resulullah sallallahu alajhi wasallam. Kjo është e drejtë e tij që na obligohemi me këtë drejtë t'ia dërgojmë, domethënë atij alayhi salatu wasallam, për arsye se ai na ka mësuar fen, atij ka zbrit feja, ai ka sakrifiku, është mundu, është lodh për këtë ummet, prandaj edhe neve bëjmë dua që Allahu azza wa jalla më madhru, edhe pse Allahu xhalla shanuhu ka thënë Kur'an: "Wa rafa'na laka dhikrak", ne kemi ngrit lart përmendjen tënde apo emrin tënd. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë mësues i mirë, mësues madhështor, mësues i pazëvendësueshëm, edhe shokëve vet u ka mësuar këtë dua, e cila nuk është dua vetëm për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, por është për tërë ummetin. Këtu hyn edhe sahabët, edhe ummeti mas sahabëve. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka pas dëshirë që të lidhohet për vete ose të bëni dua për mua, e nuk ka pas këtë qëllim, por ka qenë obligimi i tij që ti mësoj ummetin e tij
alayhi salatu selam, nga se Allahu e ka obliguar me mësu këtë ummet dhe me gjëra të cilat parimisht jenë dukë si lavdat për tanë, por ai nuk ka pas për qëllim të lavdrohet. Të hershmit e këti ummeti, djetarët e selefit, djetarët e khejrit të këti ummeti prej sahabëve e mrapa, kanë qenë ata të cilët ju kanë dhuru dhurata në zasave të vetë, dhurata në dituri, duke i këshilu, duke u dhanë këshila, edhe dhuratat përmes këshillave kanë qenë dhurata më të shtrenjta, të cilat sot e kanë humbur vlerën e tyre. Sot dhurata shtrenjtë konsiderohet një telefon, konsiderohet një laptop, konsiderohet një diçka, një makinë, ku e di çfarë, ndërsa në atë kohë i është dhënë haku, i është dhënë vlera atyre gjërave të cilat e kanë merituar që të vlerësohen, siç ka qenë këshilla, ndonjë hadith i Resulullah sallallahu alaihi wasallam, ndonjë dobi e caktuar. Prandaj edhe kanë dhënë këshilla, por edhe nxënësat e vet i kanë marrë, i kanë pranuar dhe kanë vepruar me ato këshilla deri në vdekjen e tyre. E kuptuam fjala bereqet, që do të thonë edhe Hamidun Mejid, do të thonë i cekë dhe i përktheva pak a shumë. Prej dobive të këtij hadithi është edhe fakti se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është krijesa më madhështore, më e mira, më e vlefshme atë Allahu xhalla shanuhu. Ky pejgamberi Allahu ta zgjel ka te kalu çdo pejgamber në vlerë, në pozitë dhe në peshë. Edhe Ibrahimin alayhissalam. Mirpo, Ibrahim alayhissalam vlerësohet me faktin se ka qenë baba i gjithë pejgamberëve mas tij, domethënë tre pejgamber kanë qenë babat e pejgamberëve. I pari Ademi alayhissalam, i dyti Nuhi alayhissalam, i treti Ibrahim alayhissalam. Prej lozës e Ibrahimit alayhissalam kanë lindur të gjithë pejgambert. Pra prej dy djemve të vet, prej Ismailit dhe Ishakut. Pra Ismailit a.s. ka in lind Muhammedi sallallahu a.s. ndërsa pra Ishakut ka lind të gjithë pejgambert mas Ishakut a.s. Me fjallin bi Muhammedin dhe familjen e ti, është përcullin ymeti ti parimisht. Me fjallin ashtu si që ke dhanë bereqet Ibrahimit dhe familjes e ti, me fjallin familje Ibrahimit janë përcullin pejgambert, dhe më thonë pasarsit e Ibrahimit a.s. Ky tekst të ndëruar vëllezër dhe motra, teksti i salavateve ashtu siç i lexova unë në fillim të këtij të kësaj këshille, është transmetuar nga Buhariu dhe Muslimi. Pra Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad, tamana wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta. Qala tekst Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, nuk ka problem që të dyja të janë rregull, mirë po në këtë shënim përmendet wa barik ala Muhammedin wa ala Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Mirë. Ka disa transmetime të salavateve, ashtu siç kemi thënë ka disa transmetime të etejatit. Kemi thënë ka etejat të Abu Hurajres, ka etejat të Abdullah ibn Mas'udit, të Ibn Abbasit etj etj. Edhe salavatet ka disa transmetime salavate të përmendura nga hadithet që e pam më lart, ka dhe nga transmitimet e Aliut, nëse nuk e më gabim, etjere tjerë. Mirë po, disa njerës kanë këshilu që mundesh, kanë thonë mundesh me i bashku të gjitha të jatët, edhe me i thonë bashk. Edhe të gjitha salavatet, edhe me i thonë bashk. Dhe me thonë transmitimin e Kab, Ibn Ujrës, edhe transmitimin për shamull të Aliut e të ati tjetërit, me i bashku kanë thonë të i bashkujem kretë transmitimet e kretë salavatet, që janë të lojlojshme në transmitime me të sa ndryshime, me i thonë bashk. Mirë po, ulemat nuk kanë këshilu një gjithë të tjilë. Kanë thonë, mund është me thonë njëherë të jatin e, po flasë për i të jatin e pse imi duke folë për salavatët, mirë po, pra me vedishëm që po e përmendit të jatin, nuk po mikë thjeshtë gjumëhat e të jatin. E të jatin kanë thonë nëse përmendit Abdullah ibn Mesudit, mjafto që atë ditë me transmitimin e ibn Mesudit. Mos i bashko dy e të jate, ti ben Abbasit, atë ditë për me njëherë, me një namaz. Munësh ndrejk me thonë e të jatin e Ibn Abbasit, Ibn Mesudit, një qinit e Ibn Abbasit, pra me tekst pak manryshe, jo shumë. Pashtu dhe salavatet, njëherë mundësh me thonë këtë salavat, njëherë salavatet se ka dhe disa transmitimet salavateve, edhe ato jenë të sakta, po me pak ndryshime. Pashtu, ka thonë dhe të Allahume, të duaja hyrëse që lezohet para ilhamit që kemi thonë se ka disa tekste për tjune është edhe duaja hyrëse e Omerit radhiyallahu anhu, subhanakallahumma wa bihamdik wa tabarak ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Pashallah Allahumma ba'id bayni wa bayna khataaya kama ba'adta bayna al-mashriq wa al-maghrib. Dhe në fund nuk kanë këshillu ulemaja mi bashku 2-3 dua hyrëse me një herë
para elhamit. Jo, një harmon është njënën, namazin tjetër tjetërën, etjere tjera, ma me i bashku 2-3 tekste me një vend nuk kanë këshilu as të etejati, as të salavatet, as të duaja hyrëse, pra të subhane ka Allahumja, që është nuk kanë këshilu që me lezu elhamin për shamull me 2-3 kirajit ose me 10 kirajit. Tash elhami ka disa loje të lezimit, disa loje të lezimit, disa kirajit, disa transmitime. Po ti nëse ke lezu me një transmitim, nuk ke nevoj me lezu me transmitimin tjetër, dhe ma në dyherë me lezu tre herë të ja, elhamdulillah në kam. Mune është ti me kirajitin e dytë me lezu në namazin tjetër, në kësha me ke lezu me një stil lezimit, një atësi me një stil tjetër. Por, me i bashku dyherë me lezu elhamin, me stilet të ndryshme apo tri herë, këta nuk e kanë këshillu ulemaja. Pra, kuptuam, nëse ke mësu që lojtë salavateve, atëherë është në regull, nëse i mësën dy loje, edhe i ndryshan herë pas herë, edhe ajo është në regull, nuk ka problem. Kja është ajo shilat që deshtën të ndajmë së bashkë me juve, lusë Allah në dhëzhet që të nabëj për atyre që dërgojmë salavat dhe selam Muhammedit Ali Salatu Selam, dhe Allah në bëf për imetit e ti, në mësëf me tu me mësimit e tia dhe në marë shpirtin me besim në Allah dhe në pejgamberin Ali Salatu Selam, edhe lusim Allah që në marë shpirtin atër kur Zotë është i knaqër me neve. Amin, walhamdulillahi, rabbil alamin, ju lënë mëshirën e Zotë, selamu alaikum, wa rahmatullahi, wa barakatuh.